Kukësi Partizani është kryer ndeshje javës së 20 në kategorinë superiore. Përballë janë dy skuadra që kanë aspirata të mëdha në këtë sezon. Për të folur për takimin që do të zhvillohet ditën e dielën në Elbasan Arena në orën 16:00, do të zhvillojmë intervistë me kapitenin e Partizanit Alban Hoxha. Alban, përshëndetje. Përshëndetje. Një takim i rëndësishëm vjen të dielën për Partizanin Kukësi, një rival që në fakt në këtë sezon keni arritur të fitoni të dy atakime direkte. Sigurisht që është ndeshje shumë e rëndësishme për ne, për vetë faktin se ne luajmë për kampion këtë vit, duke parë se edhe Kukësi po bën mirë këto ndeshjet e fundit, pavarësisht dy ndeshjeve të para që ne fituam, por besoj me ardhjën e trajnerit Josa Kukësi ka ndryshuar lojë, ka bërë ekip akoma më kompakt, më i rrezikshëm. Që ne shpresojmë marim 3 pikë në këtë ndeshje, por është ndeshje që i ka të treja rezultate, dhe për ne është një përshirë. Beson që ju favorizojnë statistikat, me gjithë se tani në pankinë është Josa te Kukësi? Jo, nuk me ndoja për statistikat, ajo është një 90 minutë që do jetë e luftuar nga të dyja skuadrat, besoj që do ta fitoj skuadra që do gaboj më pak. Ne këtë do të bëjmë, që të gabojmë sa më pak që të arrijmë të marrim 3 pikë. Çfarë ka ndryshuar në skuadrën e Partizanit që me ardhin e trajnerit i lirdajnë në bankinë? Duket një Partizan ndryshe me ide, luan më mirë? Është vërtet, domethënë kur fillum fazën përgatitore që na humbyll dhe merkatoja, kemi pas disa vështirësi, unë vërria dhe flisja me trajnerin për pjesën se si do lunim. Në rëndësishme është që fute një frymë grupi. Trajneri Daja është tani dihet më dihen vlerat e tij. Fut një frymë grupi që ishte një fizionomi loje që do sulmonim gjithë dhe do mbronim gjithë. Edhe besoj se ja arritëm dy fazët të para, ndërsa u mërkato. Dhe me blokimin e mërkatot, atin që kanë ardhe lojtar me shumë vlera, dhjën të që të Pakistani, që ata e mlujtja, dhe një të grupi është për më fort, shportistë, dhe mund të rogë kemë të ndë të nëshë. Që kjo është gjëre mirë, për një dhe për gjithë ne. Me qënë se jemi tek mërkato, shumë e matë rëndësishëm ju bashkuam Partizanit. Qëfar impakti ka patur afrimi Asanit, por edhe me lugjës edhe futbolistëve tjerë, junior, të cilët kanë një karrierë të sukseshme, kryesisht junior dhe Asani? Sigurisht, ekipi u përforcua shumë, në kjo është e mirë dhe për lojtarët që ishin këtu, sepse konkurenca është më e madhe dhe dihet kur ke konkurencë, gjithmonë do japësh maksimumin, se cili do të zëj vëndin e vetë. Që që mendoj se është bërë shumë mirë me këto blerjet, përveç faktit sepse shto konkurenca, plus që kampionati është shumë i gjatë, është ngjeshur, e ke mundësi nga java në javë të do këtë probleme dëmtime, shkartonash dhe të kesh problem në formacion. Alban, me qënë se jemi tek Mercato, ke padur paraqitjet shkëlqyra me Partizanin, ka qënë edhe në disa Mercato i lakuar për një transferim jashtë vëndit, por jam kurios të ti, pse asë njerë nuk e vendosu që të provosh një aventur jashtë vëndit? Them drejtën është sezoni mirë për mua dhe për ekipin tim. E vërtet që disa erë kam pasur kërkesa, por kjo gjë nuk ka qënë vetëm dorën time. Ka qenë dhe ndorë klubit duke qenë se unë kam qenë në kontratë gjithmonë. Klubi nuk e ka parë të arsyshme që në tiki diku jashtë, që dhe diku edhe fati kanë dikuar, kanë shku gjëra dhe një farpike dhe kanë ngetë për pasaj, që nuk është e amë pishman për këtë pjesë. Në aftonë dhe këto vite që të luaj të bëj mirë dhe të vazhdojë në këtë nivel dhe këtë pjesë. Se dojë të kujtoja pak edhe ato momente që ke patur me Partizanin Champions League me Ferenc Varoshin, një paraqitje e shkëlqyer, më pas filluan edhe gazetat më da duke lakuar për një transferim, jo vetëm në Hungari, edhe në Ligën Turke.
Po, është vërtet. Atëherë kanë qenë shumë afër transferimit në Turqi. Por klubet nuk kanë dakord për çmimin e kartonit tim, duke qenë se unë isha edhe pjesë e ekipit kombëtar, bëra atë që bëra në Champions League. Që klubi mendoj se unë vlej atë qka më shumë të ofron atë të ekipit tur. Që për këtë që arritën dhe një partijit të engjetë në bisedat dhe nuk u transferim. Për të këtër tek Partizani, si shikon në rivalitetin me Vllaznin që është në krye të klasifikimit dhe u dheqë me 6 pikë? Do jetë një garë interesant dhe besoj që kemi edhe Laçin që ndjek nga pas po ashtu dhe Teuta. Po, unë këtë do thoja, do më thënë, nuk është është vetëm Partizani me Vllaznin, unë shofë Teutën, shofë dhe Kukësin, shofë edhe Laçin, do luftojnë për vendet e para dhe Tirana deri diku dhe pse ka disa oscilacione. Mendoj se do jetë luftë e fortë, do jetë luftë e fortë nga gjitha këto skuadra dhe besoj se do ja dali skuadra që do gaboj më pak në kampionat dhe do lëj shumë pak me të quajturat tipet vogla. Ne këtë kemi gafuar dhe të një disa erë, kemi lënë disa pik që nuk dhe të linim dhe prandaj jemi fund dytë. Vllaznia ka bërë më mirë në këtë pjesë, por ka akoma, ka dhe fazë dhe shpresoj që t'i rikuperojmë. Për të këtyr tek ndeshja me Kukësin që zhvillohet të dielën, një ndeshje shumë e rëndësishme, zhvillohet në Elbasan Arena, në atë teren ku ju luani ndeshjet si pritës. E njini mirë dhe besoj që është një element pozitiv që të zhvillohet një futbol cilësor. Kush mendon si dojtë e lojtari që mund të zgjidhi ndeshjen? Është vërtet, në stadiumi Elbasanit në është bërti si shpia jonë. Jemi mësuar edhe kur luim atje, luim shumë më mirë. Unë nuk jam fort për parashikim, por kemi disa lojtarë që të zgjidhin, që kanë tregu gjatë kampionatin, dhe kjo është gjë mirë që fokusohemi ke një lojtarë që zgjidh ndeshjen, aty ka shumë sëmundës, që është Jastiri, është Pinari, është Cara, është Junior, është Kardoso, është Kordero, që më shënojnë, është Bardhi, që më në kush, që të zgjidhin, kjo është njërë për ekipë. Alban, dua dhe një koment shkurtër në lidhje se ti e kapiteni skuadrës, ke shumë vite aty ke Partizani, por kush e lojtari që bën më tepër batuta ndez atmosferën, le ta themi, në gjatë stërvitjeve apo dhe në grumbullime, që krijon atmosferë? Rekordin e ka pas mbajt Trashi këtu, a i ka qenë njëshi batutave, pastaj që kur iku ai, nuk është se ka në një tip batutash, po është grupi mirë, është grupi mirë që ka atmosferë, rrim bashkë gjithmonë dhe kjo është gjë mirë për një ekip. Po ndërkohë që është më seriozi që le ta themi preferon të ri pak kështu si veçmas grupit. Jo, veçmas ka, por jemi grup, nuk mund të them që është më seriozi. Belisa është pak më serioz nga tjerët, por jemi gjithë grup edhe ke shakate edhe ke gjërat serioze. Kjo është rëndësishme. Alban, kemi mbritur në fund të intervistës, unë të falenderoj dhe juroj suksese me Partizani në këtë sezon. Falenderoj shumë, suksese dhe juve.